Përsëritja e dështimit me institucionet, përsërit ikjet masive. Vazhdojnë ikjet nga Kosova, 10 autobuzu nisën sonte nga Prishtina, qindra qytetarë larguan edhe sonte nga Kosova. Përmes Serbisë, ikin nga Kosova, shesin shtëpit, marrin borxhe e kredit që të dalin në perëndim. Ishin disa prej titujve të lajmeve që i mbizotruan muajt e fundit të vitit 2014, kur vendi ishte në krizë institucionale. Si shkak i gjithë kësaj, sipas disa ulumtimeve, doli të jetë gjendja sociale dhe paknaqësia me institucionet, shkruan Gazeta e Re. Kosova edhe tani është në situatë ngjajshme institucionale. Pamundësia e krijimit të qeverisë, shkaku i mos konstituimit të kuvendit, po vazhdon ta lë vendin në vakum institucional. Ky vakum mund të jetë shkaktari përsëritjes së skenarit të vitit 2014, atë të ikjeve masive të qytetarëve përmes rrugëve ilegale drejt vendeve të Evropës. Për këtë kanë alarmuar dhe diplomatët perëndimor, të cilët kanë thënë se kriza institucionale po rrit zhgënimin e qytetarëve të Kosovës dhe kjo ka bërë që shumë të rinj të përgatiten për t'u larguar nga vendi. Madje njëri prej tyre ka thënë se kanë informacione se një gjë e tillë po përgatitet të ndodhë së shpejti. Kemi informacione nga shërbimet e caktuara se një val e re e qytetarëve të Kosovës po bëhet gati që nga shtatori për të ikur jashtë vendit. Kjo për shkak të papërgjegjësisë së politikanëve kosovar, të cilët për interesa klanore dhe politike kanë blokuar krijimin e institucioneve të Kosovës. Në rast se deri në shtator nuk do të ketë qeveria, atëherë nuk përjashtojmë fluksin e ikjes masive të qytetarëve të zhgënjur, theksoi diplomati europerëndimor për Agjencinë e Lajmeve INA. As analistët vendor nuk e përjashtojnë mundësinë që edhe këtë vit kemi largime masive të qytetarëve siç ndodhi më 2014. Sipas tyre, nëse vazhdon gjendja e tillë, qytetarët do të ikin shkaku i mungesës së perspektivës ekonomike e sociale. Ata e shohin të nevojshëm intervenimin e menjëhershëm në këtë çështje në mënyrë që të mos kemi val të re të migrimeve. Klasa politike e Kosovës ka dështuar kohë, por oligarkia e ka nën kontroll të plotë shtetin dhe ekonominë, saqë shoqëria jonë në këtë nuk ka kapacitetet të nxjerrë një klasë të re me vizion të ri dhe me orientim evropian, e cila do të mund ta ndërronte këtë gjendje. Thjesht nuk ka kusht të shpall bankrotin e kësaj klase dhe miqtë tonë perëndimor po sillen të hutuar në këtë situatë dhe shpresojmë që kjo të mos jetë lodhje nga ne dhe indiferencë e tyre, thot analisti Fadile Paja për Gazetën e Re. Qytetarët të ndodhur në një shoqëri me kolaps politik dhe ekonomik sipas tij mund të reagojnë sërish me ikje ndaj kësaj mungese totale të perspektivës. Sipas njohësit të çështjeve politike dhe juridike Blerim Burjani, ikja nga vendi është vetëm njëra nga gjërat që mund të ndodhin në një situatë të tillë në të cilën gjendet Kosova. Veç ikjeve, ai thot se mund të kemi edhe lëvizje protestuese. Nëse nuk ka institucione stabile dhe vepruese imediate dhe punë të madhe që duhet të bëjnë qeveria e shtetit, mund të ndodhë që të ketë sërish ikje të qytetarëve sepse nuk e kanë më komoditetin të presin përderisa në Kosovë nuk shkojnë gjërat si duhet. Pra s'ka as edhe një shpresë të vetme se do të ndodhë ndryshimi. Janë dy situata që askush nuk i dëshiron, por që me kalimin e kohës është rrezikshme ikja e qytetarëve dhe lëvizje protestuese. Këto gjëra mund të ndahen nëse veç ka një veprim të shpejt, ketë liberalizim të vizave dhe perspektive ekonomike, sociale dhe shëndetësore, është shprehur Burjani. Kujtojmë që skena politike e Kosovës në vitin 2014 u ballafaqua me gjysmë viti blokadë institucionale. Gjatë kësaj blokade, por edhe pas formimit të qeverisë, qytetarët duke mos parë të ardhme në Kosovë, vendosën të largoheshin nga ajo. Jo zyrtarisht, thuhej se nga vendi ishin larguar mbi 100.000 persona. Shumë prej tyre kanë shitur gjithçka që kanë pasur, ku me synim të një jetë më të mirë jashtë vendlindjes së tyre. Shkaku i largimit ilegal, të njëjtin pas disa muajve, janë kthyer në Kosovë duke filluar përsëri nga e para.